Për sot do bëjmë një bukë misri me lëmpita ose bacarak. Për bërë si t'janë. Lëmpita, mjell misri, vezë, qep t'i njoma, kopër, djath dhe vajolliri. Do përgatisim në fillim gjellën, do grim qepët, do t'i bashkojmë së bashku me lëmpita, të cilat do t'i grindim ato më përpara, dhe me kopërën, do t'i lejmë të ftohen dhe mas andaj do t'i përzim me djathin dhe me vezët. Kur t'i ftohë gjella, do marim të gjithë përbërësit, do i bashkojmë së bashku edhe me mielin, edhe me vajin e ullirë dhe me pak ujë, derisa të na bëhet masa e trashme, do e shtrojmë në tavë, do e pikim dhe mas andaj do e servirim. Të gjitha procedurat do t'i shojmë përsëri një nga një. Në një tenxhere kemi hedhur vaj dhe kemi bën që të nxehet. Tani kemi hedhur dhe qepë të njoma që kemi grirë më parë dhe i kavdisim derisa ato të ulen. Tani që qepa është kavdisur, është gati për të hedhur edhe lëmpita të cilin e kemi grirë më parë. E hedhim pjesë-pjesë duke përzier. Në këtë mënyrë e hedhim të gjithë lëmpitën. Sa po të ullet lëmpita, do të hedhim kopërën dhe kripën që do të lëmë të ftohet. Tani e hedhim edhe kopërën edhe i përzim së bashku deri sa të bashkojnë të gjithë përbërësit dhe të këtë yre dhe kripa. Dhe i kemi gati për të bërë bacarakun ose bukën e misrit duke rafur dy vezë dhe duke tërmuar edhe tërim e djati dhe duke i bashkuar së bashku. Fillojmë rafim dy kokrat e vezëve. Dhe i bashkojmë me djatin e tërmuar. Vazhdojmë të përzijem të gjithë masën, sa të bëhet e njëjtë. Dhe të gjithë masën e bashkojmë me lëmpitat. Fillojmë përgatisim bukën e misrit ose bacarakun. Kemi hedhur dy gota miell misri, e hedhim dhe një gotë miell gruri. I bashkojmë së bashku. Edhim pak kryp, edhim pak vajoliri, bluajm edhe pak kryper të zi. Ndërko kemi vën një tenxhere, tre gota në ujë që të vapër. Në bashkojmë të bërësit së bashkët. Dhe edhim ujë pjesë-pjesë. Dheri sa të nga bëhet masa e njëtë. Dhe të nga njome të gjithë mjeli misrit. Tani që kemi bashkuar mjellin e misrit dhe mjellin e grurit me ujin, edhim edhe gjellën e lëmpitave që kemi bërgati. Kemi rafur edhe dy vezë, kemi tërmuar dhe djatë. Tani të gjithë masën e bashkojmë. E kemi përzier të gjithë masën me lëmpita, me djathë edhe me vezë bashkë me mjellrat që bashkuam. Tani të gjithë masën e edhim një tavë qelqi. Kemi marrë një tavë qelqi, edhim pak vajgjelle në punë të tavës
tani e kthejmë të gjithë masën që përgatitëm. Tani e sheshojmë të gjithë masën e bukës të misrit. Mjedhim pak vaj ulliri nga sipër. E fusim në furrë, e pjekim në temperaturën 325 gradë për rreth 1 orë. Buka me lëmpjeta ose bacaraku e ka përfunduar pjekjen. E lem të ftohet, e presim në pjesë dhe e servirim. Tani bacaraku me lëmpjeta është ftohur, e kemi prerë dhe kemi servirur në pjatancë. Kjo ishte menuja jonë për sot. Ju bëftë mirë.